jemi me emisionin ton, si gjdo herë gjdo të shtunë në kuzhinën ton dhe kemi ardhur në fshatin Pidish të Gjilanit. Na thuaj çfarë do të gatuash? Unë do të gatuaj një flitë kalamojt. Flitë kalamojt? Me vezë. Me vezë. Për këto në nevojitet edhe të lynin. Këto e kam të lynin e lume. Me qka do të pjekësh? Këto do të pjekën në furë. Në furë, furë... Furën e prushit. Ha, furën e prushit, pra. Po e shifni pra me që flia e erdhin kuzhin. Maft mirë, të jë dhe shumë falimderit që keni orte në fshatin të unë. Shumë falimderit të dashur, falimderit që hape dyërt dhe në këtëftoft pranove që të gatuash për emisionin Kuzhina jonë.